Rikthehemi. Po ju prezantoj me njëherë me të ftuarat e sot. Me Imelda Asmega është me ne. Faleminderit shumë Imelda. Të falenderoj nga zemra që ke zgjedhur të jesh këtu në program dhe të ndalemi bashkë tek Super Omeri. Do të jetë dhe Lorela Garuli, e cila do të na jap këndvështrimin psikologjik të diskutimit të sotëm. Lorela, faleminderit shumë. Mirëse. Sigurisht që kjo do të jetë një bisedë pak e vështirë për ne, për mua po një herë, ju e dini se sa përfshihem emocionalisht në bisedat tona, në temat tona. Imeldën e kam njohur në rrjetet sociale, ashtu siç shumë besoj e njohin. Konkretisht me librin, me Super Omerin dhe misionin e dashurisë. Më kontaktoi pikërisht për të më treguar se kishte një libër të bukur në duart e saj, një libër është i bukur patjetër sepse flitet për një nga njerëzit më të shtrenjtë, dy përfshirë edhe motrën e Omerit. Dhe sigurisht folëm gjatë pastaj. Folëm sepse dhe unë doja të dija më shumë në lidhje me të dhe që atëherë diku në verë ka qenë apo jo. Kemi lënë bashk mundësinë e hapur që ta diskutonim dhe t'i tregonim të gjithë edhe në programin ton për këtë libër dhe është momenti në fakt sepse sot është panajiri i librit, nis sot deri në datën 16. Kushdo që ta marrë Super Omerin dhe misionin e dashurisë mund ta gjej pikërisht atje te botimet Pegi. Pikërisht për këtë do flasim. Hagit, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Katerina. Sigurisht që siç e the ti, do të jemi shumë përfshira në këtë temë sot dhe ama jam e bindur që mesazhi që Imelda do që të përcjell do të tregohet më së miri në program dhe do të shtoja gjithashtu edhe për librin që patjetër që kush dëshiron mund ta blejë nga sot në panajër dhe në vendet e tjera, por edhe që misioni vazhdon jo vetëm për dashurinë që përcjell ky libër, por edhe sepse të ardhurat që vijnë nga ky libër shkojnë për bamirësi. Imelda, përpara se të ndalemi tek çfarë tregon libri, të japim një orientim edhe të gjithë teleshikuesve se kush është Omeri. Dhe do doja ta nisja me atë çfarë pak din përmes lajmeve. Ka qenë një prej lajmeve të fillim vitit apo jo, ku motër e vëlla u shkruajt në atë kohë, janë helmuar dhe janë në gjendje të rëndë dhe më pas u deklarua që djali është ndarë nga jeta në moshën 3 vjeçare. Mund të më tregosh pak të lutem shkurtimisht, nuk dua që të thellohem në detaje për të mos të vënë në siklet. Çdo gjë nisi shumë u qume një ditë me një virus normale edhe patëm vetëm disa çaja të vjetë ashtë si Omeri dhe Irini edhe ishte aq e njëjtë me rastet e tjera që i ka kap fëmijët përpara, domethënë pak të vjellta, pak lodhje trupit edhe jena nisë në spital domethënë, kena bë një serum vitaminash krejt thjesht, e kanë marrë vetin shumë mirë, ju nalen vjatët, ju nalen çdo gjë dhe në ata momente ishte thjesht një virus normale, spitali ishte plot edhe ishim shumë qetë sepse si infermierët apo doktoreshët ana ishte shifën e vet, jemi me të njëjtat, domethënë janë tonë fëmijët me të njëjtat simptoma, është virus stine që ka kap. Periudha që kishte dyndje me fëmijë në këtë virus. Ishte dyndje dhe ishin të tanë që po bashin serum edhe ishte plot. Momentin kur ne qëndrume domethënë atë masdite derisa pame që fëmijët morën vetin shumë mirë edhe kërkoshin me hangër sepse asaj ditë nuk kishin hangër nga që kishin vjellta dhe morën energji, morën çdo gjë dhe ishin të thonë që është më mirë të shkonin në shtëpi domethënë që t'jenin qetësi tuaj, sepse janë mirë dhe gjëna me ndajt këtu me kaq shumë korridore plot me virusa të tjera edhe kaq. Kena shku në shtëpi, po kanë çdo gjë normale, ne kena lujt atë dorë, kena çu prapë mëngjes duke lujt, Ti ishe në pritje të ëmbël ndërkohë. Po, në isha 38 javëshe shtatzon, në një ditë para ishim të përgatit veshjet për motrën e tij, domethënë ne kishim hap rrobët e gjanat për me bë gati, sepse deri në atë moment nuk kisha bë asnjë gjë gati. Nuk e di, por është kjo ndjesia nënës që e parandjen që diçka domethënë nuk duket shumë bukur me kanë vërtet, edhe pritësha, domethënë kisha një lloj ndjesie edhe nuk po asnjëherë të Omeri, domethënë kur nuk
të Omeri ose të Irini Kishe asnjëherë. ndjesin që zemra po mbushej plot, po shtohej mbushej familja, por ama nuk edhe- ndiheshe mirë. Sepse njeriu, domethënë, Zoti ka qenë shumë i mirë me ne dhe nuk kena kalu deri sot, unë nuk kam kalu sprova një jetë teme. Kam pas jetën shumë bukur qysh në linje, ideja me prind, me pjesën me bashortin, domethënë që jena njoft qysh në gjimnaz dhe nuk kam pasu një histori që me thonë më dhem zemra, ose unë s'kam ditë, unë s'kam derë lot në herë deri sot, me thonë nuk kam pas falë Zotit as një rast, edhe normalisht njëri e din se si është jeta, edhe e din që në këtë jetë do s'provohesh, edhe e pret një farë mënyre që nuk do t'jetë gjithmonë fush me lule, edhe ai momenti ishte që t'u plotësote çdo gjë, edhe nisha vedin shumë plot, edhe e ke një lloj friket, një lloj parandjenjet, për kësaj lumëtërisë absolute, dhe thu, o Zot mi prit, por asnjëherë nuk e din se kur të vjen. Edhe ne atë ditë u qume si çdo ditë, domethënë që kaloj, sepse realisht kaloj, edhe ishin tu i përgatit mëngjesin, tu përgatit çdo gjë si për ditë, edhe shoh që si ishim duke qesh më mirë, një moment ai përkulet e steku, domethënë pak më, edhe i them Samedit, burri që po e qojmë të shparadite që mos lodhe deri mas dite, sepse kishim e ba dhe një serum tjetër mas dite që me... Sepse e shoh që është më i dopt se sa Irini, edhe nuk po pres. Edhe momentin kur marrë për me çu, domethënë edhe i herë, kemi mrit në spital, edhe aty shoh reagimin e doktorave që thonë që është shumë keq. Edhe në atë moment... Ndërkohë e vetmja shenjë ishte këputja. Po, kaq. Domethënë deri në atë moment ishte duke lujtë, duke qesh, ai kishte aq fuqi, domethënë, në atë mëngjes edhe pa pritje, ndryshoi gjithçka. Edhe shkojmë, domethënë, në spital dhe më thonë djalja është keq. Edhe prapë, domethënë, Zoti të vërboka, sepse e shifsha që ai kishte forcë që nuk arrishin infermierat me marr analizën, sepse kishte forcë për me hek dorën, kishte forcë me hek masken, me hek tana, me më thirrë, me më kërkua, dhe thosha s'ka shanse, sepse vinë fëmijë që kanë ardhur dhe pa frym, edhe kanë arrit më u kthy, edhe më thonë mu djalë është keq, edhe nuk, domethënë na u përmys bota, aq ishte. Kishin ndonjë shpjegim mjekët ndërkohë? Mjekët nuk kishin asnjë shpjegim. Domethënë thjesht insuficiencë kardiake. Ishte shpjegimi për Omerin edhe asgjë tjetër. Edhe problemi është që në momentin tonë më të vështirë, atëherë kur gjithçka ne na u përmys, kërkush nuk pa dhimbjen tonë, as nuk i interesoj dhimbja jonë, domethënë. E vetmja gjë që interesoj mjekët me bë disa skenare që me myll ato gabimet ose gjanat e veta që ishin bë në spital. Gazetar që, me thënë drejtën, në atë moment asnjë nuk kërkoi të vërtetën, kërkoi kush pa bate lajmin përpara dhe kush pa hellte i pari për mu bë lajm, sepse sot me dhimbje sikur u shehen shumë prej këtyne portaleve dhe sikur 5 minutat ishin nalë me menu, e kishin nxjerrë që nuk është as pak e vërtet pjesa e helmimit apo disinfektimeve, sepse sikur vetëm mendo, domethënë 1 minutë duhet, mes dimrit ç'a nevojë ke me disinfektu. Domethënë, mes dimrit kur nuk ke as mushkanja, miza ose mikrobet që munden me hi, domethënë ç'a nevojë pat me ne për me bë një disinfektim kur unë shtatzon pritje, unë pritësha vajzën, domethënë nga momenti në moment edhe ishte shumë e thjeshtë për me dash për me marrë, por në ato momente ne u përdorme për mas me kriju një panik që sepse të thote virus, apo të thote që ndodhi diçka që nuk e dim nga erdhi vetëm me këta sheja, në spitale u bate një panik i madh sepse tanë prind ishin me fëmijët njësoj me të vjellta. Edhe e di që u shfrytëzu shumë dhimbja jona dhe kërkujt nuk i interesoj ajo pjesë, vetëm i interesoj me na shtu më shumë. Sepse një moment u ndjeve më keq sepse në një farë mënyre po ngarkohej barfaj mbi familjen. Me thënë drejtën, unë nuk i kam ditë hiç, edhe unë alas sot nuk i kam pa lajmet. Unë atë periudhë unë kam kënë dhomen tema dhe as nuk synosha vetë sepse e disha që bëhem keq, unë nuk kam synu me kap telefonin, me hapa si gjo, sepse çdo gjë jam qote këtu, për me mbrojt vajzen, për me mbrojt
mailin që isha ala në javën e fundit edhe e disha që kam largu çdo gjë që mujte me mshtu pjesën e dhimbjes. Unë nuk kam ditë asnjë lajm që ka dalë. Unë nuk kam ditë asnjë gjë dhe sot më vjen keq sepse normalisht çështjet janë prokurori si për pjesën e shpifjeve dhe çdo gjë dhe shef një shpjegim nga prokuroria që të thotë nuk është një lajm botëror që për me i hell në gjyq, është një lajm i vogël, sepse aty i duket i vogël, por nuk e din që në momentin që se unë kisha hy për me lexu gjëra të tilla që unë Ajrini nuk e kam ditë që Ajrini është në gjendje keq. Ndërkohë që në çdo lajm shkruhet që Ajrini është shumë keq, në rrezik për jetën, është jashtë e tjera dhe nuk e mendojnë që familja, por nuk të ka mbrojtur media. Absolutisht familja, absolutisht sepse nuk më lejoshin asnjë moment as me kap telefonin ose nuk e kam ditë, Ajrinin e kam ditë gjithmonë mirë. Edhe kushdo që ka kanë me Ajrinin në Tiranë, domethënë më shpjegote që nuk lejohet telefoni për me fol me vajzën mbrante, pjesë e animacionit, është shumë mirë e tjera dhe kanë mbrojt shumë, sepse familja dhe vetë, domethënë, e nisha atë për me mbrojt vedin edhe me mbrojt mendën teme dhe... Dhe vajza u shtrua për shkak të virozës? Vajzën e kemi qu direkt për Tiranë nga frika e asaj që nolli me Omerin. Kuptove, që verje masa me iden më profesionale. Nga frika, domethënë, babi Ajrinit e ka nis direkt, parë tek ne, parë tek unë, sepse unë isha me Omerin kurse ai ishte me Ajrinin. Momentin kur i kanë dhënë lajmin që është shumë keq e tjerë, ai e ka nis direkt Ajrinin për me bë vizitë dhe për me nis për Tiranë. Ajrini ditën e parë ka kanë çdo gjë mirë. Edhe mjek në Tiranë thoshin është çdo gjë në kontroll. Nuk ka, domethënë, probleme tjera. Të nesërmen ka ndryshuar çdo gjë dhe kanë dhënë 1% shansjetet. Zemra ja smallu, edhe vajzë, domethënë, të njëjtin gjë dhe askush nuk e ditë se çfarë po ndodh. Edhe kjo që të vjen keq nga disformimi i spitalit e çdo gjë është sepse u hupen shumë ditë duke kërkuar për analiza toksikologjike sepse ishin drejtu që për helime, për gjana dhe u detyruan me bërë shumë analiza që ndoshta ishin edhe të kota, sepse dolen çdo gjë që nuk është e vërtet, doli çdo gjë që janë rregull, synoshin domethënë, unë kam bërë analiza pa fund për një shtëpi, vishin me marrshin në shtëpi njerëz të afër që punojnë domethënë sepse i kishin drejtu si kur jemi gjithë smur, si kur kemi kalu të tanë njëjtën gjë. Edhe vishin i thosha pse jeni të mbo analizë, sepse unë e di që jam mirë. Edhe nuk e disha që po i bashin për Ajrinin, sepse priqin me gjithë diçka të ne, me gjithë diçka. Dhe më thanë mjekët e Tiranës që janë tregu shumë kujdesshëm. Sepse kanë dashur të gjenë shkakun, apo jo? Kanë dashur me gjenë shkakun, sepse nuk po dishin. 4 ditë kanë kërku shkakun, edhe ditën e 4 të dorëzuan që thana nuk po kërkojmë ma shkak, por po bëjmë gjithçka për me e pështu. Domethënë, Ajrini falë bashkëpunimit me spitalin Gjenova, sepse mjekët të Tiranës në fakt u dorëzuan, edhe i dhanen edhe një afat, i thanë edhe 30 minuta, nuk mundet vajza ma, domethënë. Po e mashin me zori, sepse Ajrini ja majt vetëm me adrenalin, që po e mashin me zori për me shty disa ditë, për me pa apo gjenë shkak, apo gjenë shkaktar që me vazhdu. Edhe në ato momente u dorëzuan edhe kanë bashkëpunu shumë me spitalin e Gjenovës të fëmijëve, edhe thjesht kanë eksperimentu. Dhe me thanë, po bajmë këtë ilaç, shofim apo reagon, po bajmë këtë, derisa një ditë, gjithçka ndryshoi, dhe me thanë, parametrat ndryshuan shumë pak, të nesërme ndryshuan më shumë, edhe ditën e tretë, thonin hajde merrni vajzën sepse nuk ka asnjë gjë. Shpjegimi i tyre është vetëm Ajrini është mrekullia e Zotit që ne e shohim të ecë, nuk e dim çka ka pas dhe nuk e dim si është nash. E dim vetëm ajo që ka pas, ka ik edhe me te ka ik dhe problemi. Sepse spitalin e Italinë na thotë vetëm transplantin zemër mundet me e pështu. Zemra e Ajrinit nuk ka me shku ndonjëherë në vend, me parametra që shifshin, sepse dërgoshin çdo ditë analizat, ekot e zemrës, edhe momentet kur kanë pa, domethënë, ndryshimin, janë bërë shumë
kanë bë konsulta para se me dalë Irini, kanë bë me Stamol, kanë bë në Itali, kanë bë në Londra dhe çdo doktor në çdo shtet thotë nuk ka shanse për me kanë njëjta zemër, nuk është e mujtun që kjo zemër me kanë njëjta njëjtit person edhe me ndryshu kjo gjë brenda një jave. Edhe ti e quan mrekulli? Dhe Unë beson kam tek ditë që mrekullia? është fillim që është mrekulli edhe absolutisht jo vetëm për Irinin, po në çdo gjë, të më thonë si për Irinin, si për Omerin, unë e di se nga kanë ardhur, si mrekullia, si sprova, nuk për këtë edhe nuk synoj një farë mënyre, sepse shumë vetë thojnë nuk kuptoj pse nuk jetu kërku për me u hakmar, ose kërkojnë dhe më thonë pse nuk rrinë me kërku. Unë e di që në atë moment sinolli, mënyra se sinolli, nuk i kena vua si herë gisht mjekve, për pjesën se sinolli, sepse kur e shef diçka që të nollë për 5 minuta, nuk mundesh me i vu dikuj faj për 5 minuta, dhe më thonë, edhe qose është ba diçka, dhe më thonë, unë e di për sa kohën e pranoj që jetën, ai që ta jep edhe ta merë, nuk mundem me najt me ju kap aq fort dikujt, apo mu kap me kërku gjithçka, sepse mu nuk nëshen as i gjon shpirtem. Une nuk nëshen edhe atë, nuk e kthen as i gjo, thjesht unë hupi shumë, sepse hupi vedin edhe hupi, dhe më qëse unë rri me njekat rrugë, hupi fmit e mi, hupi kohën teme dhe çdo gjë teme, dhe më thonë qëse vazhdoj me një rrugë që nuk më djerë kërkun. Sepse nuk kthen kohën pas, kështu që po të kthej koha pas. Nuk kthen as kohën pas, nuk djerë as një rezultat, sepse kena pyet pa fund edhe është diçka që nuk del. Të paktën ti ke shëruar disa rrugë që janë edhe ke shkuar dhe jashtë vendit, ke pyetur ekspert, sepse me tërë respektin për mjekësinë shqiptare, ne kemi atë hijen e dyshimit që ndoshta ka nevojë për një mendim të dytë, një mendim të tretë. Absolutisht. Eksperiencë më të unë them, unë me mjek nuk e kam sot absolutisht, të më thonë për pjesën të kujdesit, sepse për kujdesin e kanë tregu edhe nuk duon me vu gisht diku ku unë nuk jam eksperte. Po gjithsesi ti nuk zgjodhe të shkosh më tutje për gjetjen e shkakut, siç është për shembull autopsia, apo jo? Jo. Është diçka që po lexosha dhe po shifsha dhe diçka që kishin hap që njerëzit janë shumë në kërkim të së vërtetës, ose pse nuk e kërkon të vërtetën, pa djeg shpirti është shumë lehtë me thonë kërkoj të vërtetën. Por momentin kur të noll, atëherë shif se çka ka rëndësi, sepse sot njerëzit harrojnë që dhugari, harrojnë edhe japin dhugari njerëzve, edhe harrojnë që dhugarin do t'ja jepsh Zotit, edhe unë nuk mundem me bë diçka për me qetësu ndërgjegjen teme, që unë me kene qetë që shiko, nuk ishte diçka që nolli prej nesh, ama jo me bë diçka për te. Për sa kohë ti nuk i letësan as i gjo kjo pjesë, mu nuk kam kene si herë interesume për autopsinë. A ka qenë besimi në Zot ai që të ka ndihmuar në qoftë që në momentin e shkëputjes nga njëri tjetri? Absolutisht. Ka kanë para, ka kanë qysh momentin e shkëputjes, ka kanë në çdo kohë është diçka dhe kur mora vesh edhe për psikologen që është sot, ma shumë i thamë po i baj qefin edhe disa miqve të mi të afërt, sepse janë gjithmonë që bane provi ideja dhe manë për terapi, ose shkon, a ke nevoj, shko e tjera dhe me tanë respektin, sepse normal kush ka nevoj gjithmonë me shku, por në di që këtë dhimje, unë vetë nuk e përballoj. Edhe nuk shofas dhe më thonë që mundet me ndimu, sepse unë alo sot edhe nuk kam me pranu në herë që unë mundet me përballu humjen e ti ose dhimin e ti. Unë gjdo natë thamë, o Zot, unë nuk mundem, po ti mundesh edhe ti më ndihmo. Sepse unë s'ka me pranu në herë. Të të lë një minutë? Jo. Shkoj te Lorena, një po. Që të jesh sa më e qetë. Faleminderit. Lorela, mua më ngacmoni Melda me pjesën e ndjen veten të plot dhe ke frikë. Si është e mundur që ekziston kjo ndjesi te njeriu? Tani, për ta bërë pak më, do thoja, të përgjithshme, sepse historitë janë shumë personale, mënyra e përballimit të dhimbjes të zis është shumë personale, ka shumë faktorë që janë
facilitator, pra që ndihmojnë apo që nuk ndihmojnë, një nga cilët është besimi, okay? Besimi gjithmonë, sigurisht që ndihmon. Ajo që ndodh është që kur na largohet nga jeta një njeri shumë i afërt, dhe Imelda sigurisht ka sprovën, besoj më të dhimbshme të kësaj, ka disa hapa, disa fazat paktën që njihen në psikologji dhe në mënyrën se si përballohet dhimbja. E para është mohimi dhe e fundit është pranimi. Janë 5 faza që kalon në përzemrim, shumë njerëz bëjnë pyetjen po pse mua, ose kërkojnë atë të vërtetën që tha Imelda, që në fakt vjen nga një zemrim i brendshëm, vjen nga një indinjat, vjen nga një inat, vjen nga një vështirësi për të përballuar gjithë dhimbjen dhe njeriu përpiqet të gjejë pse në merat. Dhe zgjidhja, zgjidhja, pra psikologjike, po flas gjithmonë në plan emocional, të këtyre emocioneve është pranimi. Që me sa shikoj në rastin e Imeldës, si rrjedhojnë base dhe formimit vetë personale, dhe të besimit edhe e mbështetjes nga familjarët, nuk e di, po e hipotetizoj këtë, ka ardhur më shpejt, shumë më shpejt tek pranimi. Pranimi është që ti nuk flas për pranimin e faktit, flas për një pranim psikologjik që ti bën paqe, pra nuk përpiqesh të gjesh kaqe, të kërkosh si e qyshe tek, ose për shembull ka raste tipit që rrinë me vite për shembull në përgjygje që gjejnë si qyshtek, domethënë gjygje 10 vjeçare, dhe kjo është mënyra e vet, domethënë këta janë mbase të ngecur kjo pjesa e zemrimit që është larguar dikush nga jeta. Pranimi, po thoja, është ai moment që ti bën një paqe dhe e pranon, domethënë ajo që tha Imelda, ne psikologjikisht kështu e përkthejmë, tek pranimi. Dhe fakti që për shembull ka zgjedhur të shkruaj, të sjellë këtë botim, t'i sjellë kujtimet në një mënyrë shumë të dashur, pra dhe me dashuri. Unë nuk e kam lexuar librin, do ta shikoj dhe të përgëzoj për mënyrën që ke zgjedhur, sepse si psikologe gjykoj që është një mënyrë shumë e shëndetshme, e bukur dhe e paqe se si ti ke zgjedhur që kujtimi të jetë gjallë. Por jo të gjitha arrin ta bëjnë këtë. Domethënë sigurisht thash, është shumë personale mënyra e përjetimit të dhimbjes dhe nuk gjykojmë dot. Domethënë ka individ që zgjedhin të mos flasin për shembull. Për më tepër ka dhe shumë komponent kulturor. Kur flasim për zinë, ka dhe një kuptim social që i vishet për shembull ndarjes nga jeta. Megjithatë, psikologjikisht, ne dhe si terapist për shembull, shumë herë jemi dhe të papërgatitur, të gjithë jemi të papërgatitur psikologjikisht se si të përballemi në momente të caktuara. Gjithë do vdesim një ditë. Madje ne në psikologji, unë kam vënë re edhe në praktikën klinike, shumë prej çrregullimeve të ankthit, burimin e kanë tek frika nga vdekja, që është një frikë ekzistenciale. Nuk dihet cikli jon. Dhe ta mohosh apo mos ta marrësh në konsiderat, sigurisht që duket sikur do ta fshesh themin e ta fusësh poshtë tapetit. Në një kohë që psikologjikisht edhe pak ekzistencialisht do thoja që nëse jemi më të ndërgjegjshëm për këtë fakt, për faktin që do ikim nga kjo botë një ditë, mund të jetojmë më mirë, paradoksalisht. Megjithatë, thash se cili ka mënyrën e vet dhe kurse si nuk mund të themi që një mënyrë e përballimit të dhimbjes është më e mirë se sa një tjetër, okay? Thash ka njerëz që zgjedhin të mos flasin, sepse i dhëmb shumë dhe kjo duhet respektuar, ka të tjerë që flasin, shumë herë jemi ne që në një ikje të parakoshme, të papritur, shumë të dhimbshme nuk dim se si të reagojmë dhe kam përshtypjen që kjo lidhet shumë me frikrat tona. Domethënë ka njerëz që i shmangen, ka njerëz që nuk shkojnë për shembull në përvarrime, apo që nuk dinë se si të ngushëllojnë. Dhe sigurisht lidhet me limitet tona, sepse patjetër thash është një frikë ekzistenciale. Dhe kuptimet që i vishen kësaj janë shumë dhe kulturore dhe sociale, por edhe personale, në bazë edhe të përvojave që ka gjithë secili. Kjo ka qenë në fakt një nga gjërat që edhe ti e ke ndarë me mua, me Agidën, kur ke komunikuar edhe për bisedën e sotme. Për shumë nala të kjo psehi, sepse thojnë që kërkojmë psehin, ose shumë vetë nga kanë ardhur dhe na thoshin nuk e meritoshit ju këtë, po është diçka që kush e meriton me hub fëmin. Nuk, domethënë, askush nuk e meriton sikur më i keqi me kanë fëmia është fëmia dhe nuk meriton për me i hub fëmia dhe unë asnjëherë nuk kam thënë pse, sepse nuk mundisha me thënë pse unë o Zot. Nuk mundesh me thënë sepse direkt je ty e çu sikur çoje diku tjetër, pse unë. Kur në fakt hubja fëmis kërkush nuk e meriton, po ama është ka qenë një ndër gjërat që
e kemi diskutuar së bashku, mënyra se si të tjerët pastaj afrohen dhe komunikojnë edhe trishtimin që ata ndjejnë, se pa diskutim që të gjithë kur e dëgjojnë si histori edhe pa ju njohur fare, ndjejnë trishtim, është e dhimbshme. Ndoshta nuk din edhe të gjejnë mënyrën e duhur, pra ka patur raste kur je ndjerë ndoshta edhe e lënduar nga forma se si e kanë shprehur ata dhimbjen e tyre, ndjesinë arshipeje. Kjo dhimbja madhe vjen edhe me një si superfuqi, sepse momentin kur no disha ka që madhe, kur të noll ajo që ma keqja që ki mendu në i herë që mundet me noll, të bën një mund dhe i çdo gjaje tjetër. Edhe asi gjë nuk duket as e madhe, nuk duket as e rëndë, dhe me thonë, kështu që njerëzit mendoshin se na lëndojnë, edhe tu bazu të kjo që mos po të lëndoj, unë nishin tu mos fol hiq për Omerin, unë nishin tu mos ardhë, unë nishin tu mos pyta si gjo, nishin disa veprime cilat, dhe me thonë, në atë mënyrën e tyne që po na lëndojnë, që po na rushin për lëndimit, nuk mundesh me lujt asnjë gjë sepse mu sot nuk më lëndon asnjë gjë tjetër më shumë se sa ajo që kam sot. Edhe nuk din absolutisht me të ngushëllu. Nuk din sepse shpesh nuk e din se ke janë të ngushëllu. Edhe nisen me diçka që e kanë mësu ndoshta kur kanë një printe vetë tu ja thonë dikuj tjetër, etj, edhe me të njëjtat fjalë mundohen për me të ngushëllu. Edhe një shpesh kur më thojnë për shembull që inshallah është i xhenetit ose inshallah është për djalin, për mparajse etj, janë të fol për 1-3 vjeç. Edhe nuk ka vend tjetër për te përveç sa aty, domethënë, nuk e din se me kujt janë të ju drejtu, ose kajnë atë shprehjen qoshi vet, janë këto shprehje, domethënë, ç'a duan jetën para ti, ç'a me ken unë para ti. Janë shprehje që mund janë të zakonit, që thuhen rreth ty, në momentin kur ta thojnë, duhesh me ja kthy me një faleminderes, po ama këtu shpesh shoqes teme të ngushtë i them, o Zot faleminderes që nuk kam titra këtu, që me atë që kam këtu për me pa tjetri, sepse duhesh me mbyll me një faleminderes, sepse nuk kuptojnë edhe nuk mundesh me i vufaj, sepse shqyr që nuk kuptojnë gjëra të tilla. Unë me ata që kalojnë njëjtën gjë me mu, cilat më shkruajnë te faqja, nuk kena nevojë me fol shumë, sepse kuptojmë shumë njëna tjetrën. Unë ma shumë edhe për faktin që sot jam të fol, jam shty tepër, sepse momenti kur më nolli, kërkova me gjetë vedin vetëm të persona që jetojnë jashtë, sepse këtu nuk kisha diket që flite, ka shumë pak që flitet për pjesën e dhimbjes, ka shumë pak njerëz që zgjellin me fol për atë, sepse është e vështirë me dal me dobësinë tonë më të madhe dhe me u shfaq njerëzve me atë që ty të dhem shpirti dhe me u shfaq tjerëve. Por sot, domethënë them kam bë mirë sepse në momentin kur e di që kam një grup njerëzish që më kuptojnë, që mundem me fol shumë më shumë se sa ndoshta edhe me njerëz të mi të afërt. Përmes faqes në Instagram të kanë kontaktuar edhe nëna të tjera. Shumë nëna të tjera që jena ndajmë njëjtën dhimbje, pavarësisht se përjetimet janë tana të ndryshme, sepse unë e shoh me bashkëshortin tem që ne jena një shtëpi, po dojmë dhimbjen e të njëjtit person, po jena shumë ndryshëm dhimbjen se si e përjetojmë. Sepse ajo është më tepër që nuk don me e fol, sepse ajo është aty që nuk i duket që po flet kot sepse kërkush nuk e kupton në atë momentin, nuk lodhet me fol me dikën në momentin që thot ai nuk e din asnjë gjë ç'a kena këtu. Edhe më lodh me ja shpjegu dikuj që nuk e din, por respektojmë mënyrën e njëri tjetrit. Unë respektoj tijen, ai respekton temën. Unë njihem më mirë tu e fol edhe tham s'do t'isha nala asnjëherë tu fol për te. Ai njihet më mirë tu e majt për veti dhe për këtë normalisht absolutisht dhimbja përjetohet ndrysh. Ka ndryshuar edhe marrëdhënia juaj në këtë pikë ose mënyra se si rinderoni tani? Është shumë ndryshe, çdo gjë është ndryshe, domethënë, nuk mundet asnjë gjë me kënë njësoj edhe them kur shumë vetë synojnë për më kthy shpejt në atë që kanë përpara, ose ma mirë është me thonë është një fasad, sepse them nuk është mirë me kënë çdo gjë si ma përpara, një gjë ka që madhe me noll,
unë e marë si Vërtet, shenjë nuk mund nga t'jetë, patjetër. pikrisht edhe me bë si kur çdo gjë është mirë edhe çdo gjë me vazhdu aty ku unal, nuk është e mujtë, nuk është e drejtë. Për mu tham nuk është absolutisht e drejtë. Një hupje ka që madhe ne me vazhdu jetën tonë aty ku e lame. Jeta jonë ka me pas nërshime dhe nërshime shumë të maja, thjesht lutem shumë që rruga që Zoti aty na pru tjetë mos ta hupim rrugës, edhe sa shumë e letë me e hup rrugës kur zemrën e ketë thyme, është shumë e letë me deviju për asaj të mirës, edhe për asaj që me po të mirën të tjertë, është dhimje tila t'i zhveshë njerëzit. Ja shef ngjyrën e njerëzve, tana ngjyrat e njerëzve. I shef se shumë vetë e kojnë zemrën shumë vogël për dhimje ka shtë maja. Sepse i shef që mendojnë edhe në atë moment, mendojnë që shikon kisha ardhur, por mërzitem. Edhe them, ti mendon për mërzin tënde në dhimjen teme dhe duket se jotja është e rëndë. Edhe unë sot shumë vetëve i them që sa mirë kishte qenë që unë sot me pas vetëm mërzi. Unë kur jam vetëm e mërzitur, është ndjenja më e lehtë, unë e quaj ditën e mirë, ditën e bukur kur kam vetëm ndjesi mallit, ndjesi mërzijet për te. Po janë ndjesi tjera pa fund që të mysin gjatë ditës që ata janë trana, edhe ata i përjetojnë veç ne. Edhe për këtë thëmë, dhe më thënë, kur i linë, i shef që janë shumë të vegjël, edhe nuk ja vjen re, i kalën, se thash është kjo superfuqia që asi gjo nuk të stranan ma, asi gjo dhe nuk të banë përshtypja asi gjo, nuk ka ma rëndësi, dhe më thënë, për që me tranu. Po, ty tani të duhet ama t'jesh dhe të vazhdosh për para, ndoshta dhe të bësh sikur jeta është shumë mirë për hir të fëmijëve. Absolutisht. Sepse ti ke dy vajzat. Ke Airin e cila është sa vjeç? Airini është 7. Airini është 7 vjeç. Dhe e vogla është vetëm 8 muaj. Sa ditë pas 8 ditë. Omerit ka ardhur? Meli ka ardhur 8 ditë. Pra ti ke lindur fëmijën e tretë 8 ditë? 8 ditë. Pasi Omerin u shkëpute nga Omeri. Nuk po përdor fjalë tjetër se nuk dua të Për këtë them në i herë qeshi për, them, jam rast për me marë për studim se janë tana këta kur diskutohet jo lindja, jo postpartum, jo të me thanë ishin, them, aqë shumë erdhen sa këto as nuk u shifshin, të me thanë një mëri ndjenjash edhe një mëri në gjarje, që unë them, të kisha pa një film, kisha thanë regjizorje pas ka tepru, sepse nuk munden me nollë çdo gjë mrena 10 ditëve me nollë kaq shumë gjana. Nuk munden mënyrën se si u ndryshu çdo gjë e jetës tonë, edhe është ndryshim, domethënë ndryshim që sa është ma jeta jote, nuk është ma jotja. Kaqë. Të bëjmë vetëm një shkëputje të vogël. Bëjmë një shkëputje të vogël publicitare dhe kur të kthehemi do të vazhdojmë me email pikërisht këtu tek ardhja në jetë e vajzës së tretë, si është në fakt të vazhdosh të përballosh prindërimin në këtë gjendje, le të themi në gjithë këtë vështirësinë. Dhe fiks mirë thotë, dhe një regjisor ta kishte bërë film, ndoshta do ishte shumë për ta përjetuar dhe një shikues. Vetëm pas pak.